Po ne thjesht po mundohemi derisa për momentin të kanë mbyllur shkollat e fëmijëve, djali për Po. shembull që shkon në kopsh këtu i kanë mbyllur deri në fillim të prillit, deri të parë se si po shkon situata dhe atëherë do merret një shqyrtim i ri. Ne do mundohemi deri në fund të këtij muaji, këto 2-3 javë të rrim sa më shumë mes nesh, të rrim në një rreth të kufizuar në ambientin ton, të dalim vetëm për të bërë shpenzime, vetëm për të bërë haxhe, gjërat e shtëpisë që na vëritën për të jetuar. Dhe pastaj do ta aggiornojmë me mediat se si do është situata dhe duke bër pastaj planifikojmë lëvizjet e tjera. Ja erdhë dhe këtu me pa me kënim të fol, mundohemi ja sqaroj se me pse jemi në shtëpi, pse nuk shkojmë në shkollë, por kjo nuk besoj që është një gjë më e rëndësishme për momentin. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se vjen në Shqipëria Live. Ekstru. Me që erdhi dhe djali, a janë se fëmijët natyrisht duan të dalin, të lozin, e kanë të vështirë, domethënë këtë pjesën, se ata janë që duan të argëtohen sa më shumë. Patjetër duhet të argëtohen sa më shumë sigurisht dhe djali, por meqense se për momentin prioritetet janë tjera në këto 3 javë, nëse koha është e mirë do mund patjetër që do dalim, do mundohem të shkojmë në përparqe, të evitojmë ambiente të mbyllur, të evitojmë transportet publike, të evitojmë vendet kafeneja të shtëmbushura, të evitojmë baret të shtëmbushura. Nëse ne mund të ka një hapësirë në park dhe është koha e mirë, patjetër që do mundohem të dalim, të rifreskohemi pak, por që të gjithmonë një ndrim të zakoneve tona dhe të bëjmë një sakrificë aq sa mundemi secili derisa periudha të kthehet nën kontroll dhe të mirën masat e duhura. Okej, për momentin pra thej që del vetëm për të bërë ndonjë pazar, po punën tënde, aktivitetin tënd të përditshëm e ka prekur kjo situatë sa të ka dëmtuar, le ta themi. Ndonjë takim që ndoshta kishe planifikuar? Po, ne kisha në plan me ardhë sot në Shqipëri sepse kisha aktivitet, qoftë kisha Champions League-n, kisha Champions League-n për të qenë prezencë në studio. Kisha aktivitet kulturor me fondacionin duke shkuar në kalajin e Krujës për projekte rreth Termetit, domethënë kisha aktivitete të ndryshme. Dhe thjesht për faktit që të jap shembullin e duhur, u mundova që t'i evitoj dhe të evitoj çdo lloj lëvizje apo kthim nga Italia në Shqipëri.